Teksa procesi dialogut në Kosovë apo edhe në debatet politike për asociacionin bëhen vetëm në treza të larta politikanësh apo në një grup njerëzish të izoluar që edhe vendosin në fund, askush nuk kishte pyetur popullin deri më sot se çfarë mendon pikërisht për çështjet kryesore që po ndodhin. Asociacioni dhe dialogu dhe pikërisht ky sondazh i kryer nga Instituti Kërkimor për Zhvillim dhe Çështjet Evropiane sjell edhe rezultatet e përgjigjeve të këtyre pyetjeve thelbësore drejtuar qytetarëve të Kosovës, përfshi këtu edhe serbët. Ne do të pyesim tani drejtorin e këtij sondazhi, profesorin Shpend Voca, për detajet e tij. Zoti Voca, ju përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, për çfarë mund të shërbejë ky sondazh përveç informacionit, pasi mirë do të ishte që si në çdo demokraci të kulluar, sondazhet përdoren edhe për udhërrëfyes për politikanët e mëtejshëm, apo jo? Po, pikërisht rezultatet e këtij hulumtimi mund të jenë një bazë mirë që politikëbërësit të marrin parasysh dhe t'i krijojnë politikat e tyre apo edhe fushatat e tyre bazuar në rezultatet e këtij sondazhi, se përpos që rezultatet e sondazhit përveç që tregojnë paknaqësinë lidhje me procesin e dialogut dhe ndasit mëdhaja sa i përket çështjes së asociacionit mes komunitetit shqiptar dhe sërb, po ashtu vërehet që një pjesë e madhe e respondentëve janë përgjigjur duke treguar se nuk e di apo nuk kam mendim për çështjet e ndryshme të politikës. Ndërkohë, për dy nga pyetjet më të rëndësishëm që veçuam për asociacioni dhe dialogu, ju kishit një përgjigje aty në sondazh veçmas për serbët dhe për kosovarët, por a do të veçonit ndonjë detaj tjetër nga ky sondazh dhe çfarë tregoi ai në thelb të gjithë atmosferës që nuk njohin politikanët dhe ndërkombëtarët që hartojnë platforma, por nuk dinë se çfarë mendojnë vërtet dhe duan vetë qytetarët? Mesazhi kryesor i këtij sondazhi është që aktorët politik duhet të komunikojnë më shumë me qytetarët, pra duhet të informojnë më shumë rreth procesit të dialogut, por po ashtu çka shpalos ky studim është ndasit e mëdhen mes komuniteteve në Kosovë sa i përket perceptimit të marrëveshjes për çështjen e asociacionit.